Drograt nuk janë të vetmet probleme që hasin oficerët e sigurisë në shkolla. Nuk është vetëm përdorimi i drogës, por një sër elementësh tjerë që kanë bënë me sigurinë, me dhunën fizike, dhunën psikologjike, dhunën seksuale, dëmtimet, konfliktet mes nxënësve, konfliktet mes mësuesve nxënës dhe konfliktet mes prindërve. Vitin shkollor që lan pas, sipas një raporti të Ministrisë së Arsimit, ishin regjistruar 2750 raste të dhunës. Ajo që vjet re është të shtullur mosha e nxënësve problematik. Vjet re që sa më urbane të jetë zona dhe sa më i madh qyteti, aq më të shtuara janë problematikat. Sigurisht që ka një trend ku problematika është më e madhe në moshat e gjimnazit, por ka filluar që edhe klasa e 9 shfaqet probleme të tilla. Policia ka ndërmarrë një sër masash për parandalimin dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike në shkolla. Çdo person që lëvizet qarkullon në afërsi të godinave të shkollave, në një rrezik prej 50 metër nga oborri rrethues, do të mbahet në vëzhgim. Në muajin mars, 24 persona, mes tyre dhe dy vajza, u arrestuan nga policia pasi prej kohësh shpërndanin drogat të gjitha llojeve në afërsi të shkollave.